Emisioni CV. Përshëndetje mirë së nderuar të televizionit Ziko dhe të emisionit CV. Po takohemi këtu së bashku në një ambient të ndryshe për asaj që një mësuar të ishini në CV, por sot me ne do tjetë edhe një këngëtare shumë e dashur për ju, me ne sot do tjetë Mirie Vra. Mirie, përshëndetje, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Është kënaqësi si gjithmonë, përshëndetje edhe nga ana ime për juve, stafin edhe për gjithë teleshikues të Ziko TV-s. Faleminderit shumë. Mirie, ne fillimisht do të fillojmë një biografi të shkurt rreth te. Do të thotë horoskopi, data lindjes, ushqimi preferuar. Horoskop jam akrep, po për të tregu edhe pak më shumë për horoskopin, do të ju tregoj që tre akrepa jemi në një kulm, do me thonë unë a jemi dhe platuar jemi akrepa. Fatmirësisht i takoj akrepave të butë, sepse janë dy loj akrepave, dhe kjo do të thotë që unë jam ajo që gjithmonë shoj penshpi, fatmirësisht. Sa i përket specialiteteve, nuk jam shumë e pasionume pas ushqimeve, çfarë do që tjetë ajo e ha, do me thonë vetëm sa për të kry një farë pun obligimi se njeri u sundet me qëndru në këtë botë pa ngronë. Brumrat nuk i preferoj shumë, sepse edhe nuk më pëlqenjë. Me muzikë kam fillu të mirem shumë moti, jam lindë dhe jam rritë në Mitrovicë, pastaj që nga vitit 84-85 kam fillu të kem një loj fame të them ashtu, dhe kontaktet e mija kanë qenë pastaj Mitrovicë Prishtinë, që do të thotë në vitin 1992 jemi martu me Naimin dhe unë jëmë bo banore e kryqëtetit. Mirë, në të rëgo pak sa qëfar karakteri dhe të të është Mirie Vra? Qëfar personaliteti? Mendoj që jam një femër me një karakter shumë të fort, jam shumë person pozitiv, reflektoj pozitivitet, i duam pëlqenj shumë gjërat e bukra, gjërat e mëdha, mundohem të jem një femër perfekte, edhe pse e di që perfekcionizëm është pak problem, sepse mendoj që nuk ka njëri të përkryrë, por jam në grupin e njerëzve që dojnë shumë perfekcionizmin dhe jam aty afër. Jo fiks në perfekcionizm, po jam aty afër. I du shumë femrat, po flasë tani në kuptimin që nuk jam shumë feministe, po me zëtë atë i kam shumë dëshirë dhe për që femrat që janë të zonja, kanë karakterin e fort, janë punëtore, arrinë atë që fare kërkojnë, dëshirojnë, punojnë, do me thamë, janë të zonjat në aspektin edhe profesional, për t'i përfundu edhe punë të shtëpis, t'jenë nanat mira, bashkëshortet mira, kështu që nuk është shumë letë me qenë femrë. Si arrinë Miria, që të mos mungojnë muzikë, mos mungojnë dhe të pranë platorit. Të thani të them të drejten me jarit po jari ko gjamir, duke ju falenderu edhe familjarve të mi, sepse në momente kur unë mungoj platorit gjithmonë për kujdese dikush tjetër, sepse përësia vjen nga ona ime, për shambull e përësis nanën na imet, apo nanën time, apo motrat, ose kunatat, ose kush do qofë që është i lirë më kujdese për platorin. Mirë po, mendoj që jam në grupin atyre femrave që janë të forta dhe i thojnë vetës që unë mundem, duat i arri dhe i arri. Nga një arë ndodhë që lodhëm fort lodhëm, edhe i thonë vetës unë do të pushoj dy dit, nuk do të përgjigjem as kujt në telefon, po kjo ndodhë vetëm një 5-6 orë gjëmë. Pushoj të qonat në mëngjes, dhe me thonë, ose të nesër me në mesdit, të mbarët se në qëfar periude kohore bi me fjetë, dhe jam këtë tjetër person. Regull. I haroj fjallë që akum tonë. Cila ka qenë shmenduria jo të në kuptimin e mirë? Fjallës gjenë mësët që ka bë Miria? Diçka që s'keme arrukur? Ose më mirë temi që ke reziku? Kam reziku në është ta pak një gjithë më të freskët këta mujtë e fundit, do të veqoja një rast. Unë jam një tip njëriu që i kam qef befasit, i kam qef gjërat e bukra, por pa i logarit shumë pasojat se qëfar mund të ndodhë ndërko. Ka kogja, jo shumë, se sari do të ti bëj shumë gjëra, do me thonë që ashtu edhe në qmenduri, por mund të them njërin rast që ka qenë shumë frek në muajnë nëntor, shoqja ime në ngusht e marton të vajzen, edhe unë kam shku nga Prishtina në New York,
mysafire e ftuar në dasme, edhe në kanë gjesh edhe në dasme, po mundeni me marrë me men, kurse vajza që po bësh të nuste nuk ka dit asgjë, edhe krit kjo është bën bashkëpunim me shoqen time, do me thonë me mamin e vajzës edhe me motrën sigurisht. Kanë dalë, na kanë marrë në aeroport edhe kur kemi hyrë mrenda, ajo po vjen e stresume se të nesër me veç po e veshte fustanin e bardh, edhe kur i ka ra zilës me hyrë mrenda në shpi, ju më dalë, ja ku më hapë dere nën, ajo gati e kanë shu zemra. Aty më ndë jam pëndu, ku më thonë o zëtë, sa e bukur është një surpriz deri në qmenduri, nëse mund të themi kështo, por sa rrezikshme është se njeri mundet me përjetu një emocion të pa kontrolum që mundet edhe të talivanoset, e di që shpejt kemi vrapu, kemi marrë një gotë ujë, ajo ka fillu mande me qajtë, edhe sa unë djesha mirë, sa në anën tjetër mirë dhe i keqë, mirë po doli shumë bukur. Si ke kalu gjatë këtyre ditëve një erkë? Kaluva shumë bukur, po ishte bukur, kam qëndru vetëm 10 ditë dhe jam këthy në Prishtinë, sepse filon të projektiri i Naimit. Filoj ke projektiri i Naimit edhe kishim shumë punë, shumë impenjime, angazhime, aktivitetet sa dush, kështu që mirë, po jarim, po arim. Qëfar vlerësoni më shumë të këvetja? Sinceritetin edhe shpirt bardhësin, dy gjera shumë të rëndësishme. Dhe thotë këto dyja gjithë një janë pranë të. Regull, 5 gjërat pa të cilat nuk mund të kalosh ditën. A është pak problem për ti përkufizu në 5 gjëra, po do të veçoja 2, të me thoni, pari na imi dhe platori janë 2 persona që nëse nuk janë pranë të imve, ndodhë që një 20 ose 30 herë në ditë i marë në telefon me i pytë ku janë dhe a janë mirë. A kanë hangër, a kanë pi, se më duke që edhe kjo dyqyshti kur është obligim bare imja që mu kujdes me pregadit. Vjen pjesa tjetër që edhe pa familjen e kam pak vështirë, do me thanë, në momentin kër i marë të gjithë në telefon dhe sigurohem që ata janë mirë, atëher jam tjetër person. E katërta nuk muaj edhe pa ajrë edhe pa ujë, po nuk muaj edhe pa muzikë. Pa këngën e kom shumë problem, edhepse e më thash me rrit, është e vërtit që nga një erë e them, ndodhë që 28 orë nuk do ta ngris as telefonin t'i përgjigje mas kujt, por mas 24 orëve ose mas 5-6 orëve pushim, unë këfilën, pushaje dhe jam ajo prap miria aktive. Deri më sot cila ka qenë knatësia më madhe që e këndje? Cilja në jetë e platorit. Në thuaj pak për platorin, që është të buaj, që tashtë? Platorit tashtë është në moshën 16 vjeqare, është kogja i rritun, edhepse është i vetëmi i fmi nuk ka shumë favore nga ana jonë, ose ma shkurt me thonë nuk e kemi lasdru shumë, edhepse tani veç po vretë që ka hi në fazën e pubertetit, ende nuk ka kalunat pubertetin agresiv, është mirë, falë zotit, falim derit zotit, do me thamë, po dhe neve, dhe për kujdesit familjar, rritit familjar, kur ne i mungojmë ati, ata janë pranë ti, kështu që është mirë. është në zansi mirë, ka studio dhe për piano, kam baru shkollën e ollë për piano, mirët nga pak me muzikë, por që ende nuk e ka edhe ajë vetë të kjarë se ku do të orientohet për më vonë, po ka ku edhe një 2-3 vite se qëfar orientimi, për qëfar do të studioj ajë më vonë. Si do qovë, ne jurojmë shumë suksese e platorit, shpresojmë që atë që do të avendos, të akryjë që është mas mirëti. Regullë, Mirje, cila do të ishim fjallet që dikush do të athështë ty, dhe ty do të gëzën të shumë? Cila fjall e donë mësë shumë ti për të athën dikush ty? Shiko, fjall, ka kogja shumë fjall të bukra. Fjalla të dua, të kam zemër, të kam shpirtë, je njëri ju që pa ty nuk mund tjetoj, mami zemra ime, babi shpirtim, do me thonë janë këto fjallë që me të vërtit është të problem për t'i vequ në një. Mendoj që edhe respekti, fjalla, respekt, ka një do me thonë një peshë shumë të madhe, sepse njëri ju nëse nuk e respekta në radhë të parë vetën, atërë nuk është të nxendje për t'i respektu të tjere. Dhe me thanë, edhe kjo fjallë në fjallor, të këne shqiptare dhët me egzistu më shumë dhe me apliku më shumë në vetën
e parë. Njetën e mirjes, ka pas raste kur ajo është dëshpëruar? Me të anë të drejtën, ka pas edhe momente kur normal, i gjithë kombi, jonë ka pas, ju e dini, dim të gjithë, kemi kalu në për sfida, jo ka qenë periuda luftës, protesta, demonstrata, gjitha këto. Ka pas ndë një moment kur ka me ndu që lufta s'ka me përfundu kur dhe ka me ndu që kur me antartë e familjes time s'ka mu e u pa, po fatmirësisht ka ndodhe kunder ta, ne ka mbaru lufta, ta një mave që jemi, po egzojmë lirin, jemi shteti pa mbarur e krejt këto, por diçka kështu në jetën private, në personale, ose edhe profesionale, nuk ka pas momente kur unë i kam thonë vetës, po i qoj durt lartë dhe po dorzojmë se nuk munde ma, jo asë një erë. Ka mujtë me pas në herë në moment i pak nashësis, ndoshta e pa drejtë që më është bërë, ndoshta për momentin jam hatrua, nëse mujtë me përdorë këtë fjallë, më kam e të hatri, por që me kalimin e kohës, dhe me thane, kum kuptu që njerëzit nuk janë të gjithë njësaj, nuk janë njerëzit e përkryrë, nuk janë njerëzit gjithë me rezatu vetëm pozitivisht, e kanë pak edhe një nuancë të gjelozis, që më ndej mund të reflektoj të hidhrot ose të hatrot dikush tjetër, kështu që këto janë cikrime qast imta, qast vogla që si javlenë dhe shumë i përmend. Ne do e lëm pak jetën tuaj dhe do të fillojmë për pyetjet për karjerën tuaj, por para se të vazhdojmë me karjerën, na thuaj nëse nuk do të ishit një këngëtare e suksesshme. Si çka do të ishit, me cili do të ishte profesioni tjetër juti? Unë mendoj që jam një tip njeriu me shpirt shumë human. Unë kam mbaru shkollën e mesme të mjekësis dhe kam mendu që kam e qenë një doktoresh që është profesion shumë human, por më ndej kam studiu për pedagogji, kështu që prap do t'isha një pedagoge e mirë dhe është një profesion kogja human, sepse ne që jemi prindi, kemi fmi, unë fmi unë tim që është gjëja më shtrajtë në këtë botë, ja që e një pedagoges për të më ma eduku dhe për të mësu t'i dhe një uri më të gjëra në shumë lami dhe shumë landë, kështu që mendoj që edhe ai profesioni i pedagogut, i arsimtarit, i mësuesës, domethënë është shumë human. Mirë, Mirje, na tregon se kush ka qenë ai që ka zbuluar talentin tënd? Fillimisht tregojnë prindërit e mi që kam tregu një farë lloj talenti, në shpesh se kur ka ardhur dikush mysafir unë se kam pas fare probleme dal me këndu, me recitu, me vallëzu, kështu kam qenë një tip fëmijë i pa turpshëm. Ma ndej në shkollë normal, arsimtarja e muzikës, e ka vrej talentin tim në orën e muzikës, ma ndej më ka angazhu në shumë aktivitete shkollore dhe ma ndej atë ka fillu, do me tonë, karjera ime, nëse mund të them se ajo s'ka qenë karjerë, po aktiviteti im ose angazhimi më i madhë në aspektin e fushës të muzikës, të balzimit edhe të dramës, nëse mund të them, sa ka ofru shkolla, do me tonë, hapsirë për në zonësa. Cili ka qenë qëllë suksesit duaj? Talenti në ratë të parë dhe puna dhe vetëm puna, ma ndi vjen edhe për kraja. Si është treguar tregu dhe publiku ka rëshi te? Publiku ka... pa publikun nuk mendoj që ka mujtë me egzistu dikush për këngëtarve. Duke ju falenderu publikut, unë jam edhe sot aktuale, që i falenderoj shumë, por mendoj që edhe në një farë forme puna e bën të vetën për të vlerësu dhe për të dashtë publiku. Mandej ka qenë edhe pjesa tjetër që une ku pas fatin e madhë t'jem për kra naimit dhe naimit që mund ka qenë kraj imidiat. Momente caktuara, do me thanë, ka qenë naimit qelëse aj që ka investu në karjerën time, ka ndodhë që shpesh na ime e ka lënë vetën anasht dhe më ka dhënë hapsirë mu, kështu që ka kogja shumë arsye dhe faktor që unë jam këto. Është e vërtet që edhe publiku është pjesë e kësaj, se pa publikun ka të dalë edhe këndonë kur dikush edhe mund të fishkëllën.